Katër shkurt. Spiropalja, e sponsorizuar nga oligarku Mane, kërkon të bëjë kashillik me Ramën. Ka bërë një ndales në një godin që është ngjitur me shtëpinë e bardhë, por nuk quhet shtëpi e bardhë, aty kur i Këshilli i Sigurisë Kombëtare, e ka pritur një ish kolonel, i cili mbulon Rusinë, natyrisht pas një telefonate që i ka bërë ambasadori Bushati. Të vish në Washington dhe të ulësh protokollin në këtë nivel, nuk ka ndodhur. Në fakt ka ndodhur në fillim me presidentin Mejdani, i cili në 97 u prit vetëm nga nënsekretari i Departamentit Amerikan të Shtetit. Kam pyetur në zyrën e shtypit në departament, nëse ka një takim me Rubion, përgjigjja është që jo. Sot ka një takim ministerial drejtuar nga Rubio për materialet e rradha, janë 50 vende, në qoftë do të ishte aty do ta thoshte. Kurse nesër është tallja e radhës nga presidenti Trump për mëngjesin e lutjeve. Përsëri Trump do të rritë rotunda në Capitol Hill, do të dremis, do të flej pak gjatë kohës kur ai mërzitet, dhe të gjithë ata që kanë prerë bileta me çmimet majme, ndërta dhe Spiropalja, do të rinë tek hallet e Hotel Hiltonit për të ndjekur me ekran, por ekranet do të jenë me Super HD, cilësi shumë e mirë, dhe do të shikojnë si dremit dhe si tallet Trump me ta. Në qershor ka qenë ministri i jashtëm i Serbisë, ka pasur takim me Rubion, nuk ka ministër të jashtëm të Shqipërisë dhe të Kosovës për dialogun strategjik. Do të uroja që kjo të ngjaste me Spiropalin, po deri sot nuk kemi asnjë gjë zyrtare si nga ministria e saj, me cilën tallet Vatikan dashësi Rama, por dhe si nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Natyrisht që Spiropali është në nivel shumë më i ulët se sa Ditmir Bushati, i cili është kërkuar për Ramës të vijë si zëvendës kryeministër, por amerikanët i kanë thënë jo. Rama vet po teston, dhe më duket habit që një ish kolonel që mbulon Rusinë, që emrimi është asistenti presidentit, po që nuk e ka takuar kur presidentin zotin Trump, nuk do të diskutonte për bordin e Bagazës, sepse nuk është tek ai. Në këto nivele mund të shkonte ministri i Brendshëm, drejtorët e Biros së Hetimeve, sepse Këshilli i Sigurisë Kombëtare me një personel të vogël 450 deri në 500 vet, kaq ka. Është një person që mbulon në Shqipërinë, është njësoj si kur takoj desk oficeri, por Spiropalja nuk meriton më shumë.